fillimet e viteve 80. Është vërtet ju keni qenë në Tiranë natën që ish kryeministri Mehmet Sheu vrau veten dhe jeni përzën nga Tirana? Atë natë unë kam edhe një fotografi prej sheshit që ruaj me mot. Edhe atë ditë ju fotografu edhe para një fotografie tjetër të Enver Hoxhës. Ajo ditë ka qenë një ditë me diell e bukur dhe ka qenë plot sheshi para prej sheshit Skënderbeut. Dhe ajo rruga para hotelit dajti ka qenë shumë njerëz kanë qenë duke u shqetitur. Unë e kom pas një gazetë në dorë dhe po më duket ka qenë Zëri i Popullit ose bashkë. Zëri, diçka, Zëri i Popullit po më duket dhe kom lexuar, kom qenë i thelluar në lexim dhe kur ti lexon diçka edhe me mendje ec drejt rrugës që e ke, por me sy nuk shef. Dhe në moment që unë vit të fundit tekstit dhe mbylli atë, shof djoth pas majtës, asë një njëri në shesh nuk është mu. I vetëmur unë këm qenë para hotelit dajti, në tretuar, këm qenë dhe unë në moment e këm pa që prej blokut ka dalë një makinë dhe makinë e madhe me 6 dyrë, Mercedesi i Enver Hoxhës. Po, se qëshim bledhe e pleniumit. Po, edhe dula i atje edhe ka kalu ofër meje, ka kalu edhe, mirë po unë i këm ditë disa regula prej kur kom qenë ushtar, po që në situatë t'ilë ti nuk gëzion dorën me që asë në gjep, asë s'kon, po duesh me qenë ngrirë, ashtu siq, edhe unë e kom betë me gazetë kështu dorë. Dhe natën ju përzumë në hoteli? Dhe ka kalu e Enver Hoxha dhe aty, unë e kom po ftyrën e ti dhe edhe ka bo me dorë kështu. Po më duket se aty njerë që të kanë kuptu që jom dikosh prej shërbimit, se nuk këm këshin lona shtu. Dhe po mendoj, ata që kalun kalimtart me Enver Hoxhën. Dhe unë këm shkue, i fascinu mbrenda, dhe ju fotografu të recepcioni ka qenë i fotografi e tina, para fotografis ti, dhe unë atë natë këm vrejt një heshtje totalin në hotel. Ka qenë një orkester, po është në tavernat hotelit, që gjithmonë ka bo zhurëm edhe, aja zhurëm është në dije dhe naltë, atë natë ka qenë heshtje totale, taverna ka qenë mbyllur, dhe kemi shku me fjetë, dyqysh të pa realizuar, se gjithmonë kemi, unë shembul, kërë kom qenë atë gjithmonë, ka nërdhë ambasada, sidomos e Polonisë, sen kemi kalu momente, atë natë askosh nuk ka ardhë dhe ora 3 me njësit të roket dikosh në derë, unë zgjohëm e hapi derën dhe hynë 2 persona dhe pa thonë asgjohë vetu me mimik thonë ecë. Edhe ja filloj... Të gjithë të huajti për përzu? Une, për vetën po flasë, ja kanë fillu me i fut të eshat e mija në qëndë. Që qëndë në kisha hapun edhe ata... E tash, unë gjesha, do shatë të ndroj brekt, ma icën, këmishën e re, ata i fushin mërën. Një herë, tash, ka dalë mërë se unë këto po e veshë, tash. Edhe u vesha, pa thonë asë gjo, e mbyllën qonten, edhe ma bojnë mere qonten, ecë. Edhe, është hapë dera, kemi ecë, të i ro shkallëve të poshtë, se ka gjënë shkallët, atë jenë në fund, të i ro shkallëve, të recepcioni, këm po që shumë njerës të kështë përgjumë asaj dhe silen. Dhe unë shkoj me pague dhomen, s'ka askush që... Pra ju morë të qartuaj që ishë në hotel ju përzume? Na futën në për makina, ato e pritë që në makinat kanë qenë disa makina Volvo 3, na futën në për makina, asë nuk arrita me pagu fakturën, asë gjëllë heqë. Vetëm, po ku ju quen? Edhe... Unë ishte 2 persona, shoferi dhe një për para, dhe unë e mbrapa dhe kemi shkue për hëndë të hotit. Dhe shku. U lërguat jashtë? Tanë kohen, asë kosh nuk bisedoj me mu, tha shka ndodhë, qka po ndodhë. Fare, sikur se të kështë... Ko e morën vesh që kryeministri ishe vetë vrahë? Në pikën kalimit kufirit Jugoslavë. A ishë Jugoslavët që të thamë? A thamë, thamë, po se ne e kalova, Shqipëri edhe shumë pak kontrol kemi pasë aty, shkova të Jugoslavët, shka, a jo ata, po ndodhë, shka po ndodhë,
Tha, këto krejt, tha, t'hujt, tha, po kalojnë sot. Herë, than, normalisht, tha, kur kalojnë këto t'hujt, këto vinë mas dite, që atje nisën një kohë normali edhe mas dite, ta shere, që ka u bo, thash nuk di, edhe njeni, po hynë, një policë, edhe po mduke, thet, ka vdekë... Kryeministri. Mehmet Shehu, tha. Por nuk e than që e kam vro, po ka vdekë Mehmet Shehu. Tash unë nuk po kuptojesh, jo? E piva një kafe aty, më dha një kafe, se unë i njifshë ata, se shumë shpesh ka lëshë. Edhe duke ra prej ati, asaj, prej ati kufirit, duke ra në Podgoricë, Tito Gradin, atëherë kom dëgjue radion Evropa e Lirë. Ate e ndëgjojsh me gjithmonë edhe, po dëgjoj se, do thëtë, ka ndodhë një vrasje, jo, ka vdekë, edhe fillon konspiracionet. Atë. Ndërkohë